O, djem, bre. A, pes, pas ka në ordë. A, kësë herë me vaktin e ordë. Kur po fortë, bre. Ka ta lebe ngëni, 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 ngëni. Ngëni, ngëni, ngëni. Ngëni, ngëni, ngëni. Bro, sot kini ordë shërët. Halo, liku. Ngëni. Sot vjen shefi pak ma herët. Ngo bre këtë, ngo këtë mos më të rëllavni. Sot vjen shefi pak ma herët. Qa kina me pënu, sot? E bolla një partioni qa kënë. Po bre, gotë ollo, gotë ollo se... Se shumë je lotën ajtë në kom. O, shumë je lotën. As 20 minuta se i bo në pun. Ngom, sot vjen me pënu. Vjen shefi pak ma herët. Ne të na gjonë treve sot bilet të pënu. Qështë kanë so vjen? Sot ka thonë që vi pak ma herët. A ke punu në të jasë së smaka qelë mu bjerë? Po, bro, ka tjerë, më ka tjerë, nga. Nga ju ka dhejene. Qu t'ja njësëm prej qani. Bra, bre, ka, bre, shumë rënë njëri të qu. Shumë rënë. Qare qani, hajte mas me. Ua, nali, bre, që më ka të jeshi kjo më lojnë, qu, qu. Po, se shumë e rënë, bre. U, më ka të jeshi, qu, qu. Kyra. He, bre, djemë. E kina me pas të domodon sto kret total. Kret kret sto. Kret kena me sto. Se 6 ditë pun pasën to. 6 ditë më rast kena me kret na 2-3 orë e kom po çfarë 6 ditë. Po fort 2-3 orë këta, ai është normal. 4 ditë që të ja çojna. Hajde. Shefi me bombës me poshtë të pastrum çorte. Hajde, hajde, hajde. Sto me pastru. Hajde, kapni disi. Hajde, hajde. Ai mirë. Ulë po shapa, ulë se ro. Ulë, ulë. Ja, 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 se mirë, mirë, mirë. Mirë. Jo më kjera, unë është. Ma, mashallah. Masha! Mashallah, mashallah. Mashallah, qa kene jek, bre? A, kina përru. Zemre, malë, ma kene bërë sada. Kina përru, sada. Ja, pas në njësë me pasëru, a? Që është, kam qef, mjë po, unë e mërë. E, sa gjena njësë pak ma herët. Sër, ka sok një orë? Ja, zemë në malë më këni buset për të kalëzëj. Shkune, shkune, cikonë, shkune. Ja, zemë në malë më këni buset për të kalëzëj. Mama, një ti, mama. Ta dhej. Kjo më tëne për juva. Aha, ma së më lorës dhe oti pa juve. Par një 2-3 ditë që të e krymë. Kaj në mërë dhe sëtë ju kështë? Që për kina qina tje krej? Që tre të sopa? Tri kina e? Tri, një e këpisa vojt! Një vetë këm qurë, që si të mojë? Sëtë nga po këm dorë kështë? Për me? He, e kam një laj për juve. A, më një laj me kam. Se më këni buë zemrë malë. Besëm një që zemrë malë më këni buë. Uff, ma thaj. Biftek, shefi më në. Biftek, biftek. O, po më do këtë tri rruga mbrana. Po kja që, po na jep tri e stash. Hajde shova, shova, po na jep së tri. Na dhe ishtu e këna bozja. Qysh? Qysh dhe ishtu? Dhe ishtu e këna boz. Materialin ja? Ja, ja, materialin ja. Po shimë së da? Jo, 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 jo. Po shimë, po nderit. Jo, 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 jo. Yes, yes. Jo, po shimë, po da më thonë musë më vini, kur gjëllo. Këna kalu, qysh këna kalu. Janë dashtlejane punë nësët, janë nesër. Nesër më së majdin punë. Ne janë njetë juvë, jeni ordë dhe me thonë gjosht. Ngam, ngam, së dështë ura të të zjusik një si tri shqip ka dhe atje, që amunin më kërët. Nosh më përpër një. Që, fedon venë. Ane, u kryrë. Et. U kryrë. Në pagu një kredi, bre, adin, a bëno që... Et. Farroga bosh familën. Ma këni shky thesin kryrë. Më kini bëdëm, për në venin 12 ditës, tri shqip ka mjekni dhe pëllim një rëga. Qysh bërë që është në qite, e që ka bënë tash pa punë në bashka? A ke posë bëkë së ka prunguaj për lirë? Kërë në jetës kësha breqë? Ka dy herë në ditë nga bikë e bëkë? Qa ko lidhe? Qa? Po e qita? Mërë e shkë, mërë e në ambasot shkë mërë, a ku dush? Po, u e qita mo nuk i këthe ata. Që vizat jashtu, në e di që s'ko punë të rë djollë. Gjoj edhe pikë, mësë më thërma për këtë punë. Po, ne s'kini qëllu, jo. Ja kina qura nënë edhe që kuja më stot kështë. Po, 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 ti ma shumë se 200-300 gram ditë si ke qurë. 200, që me bo. E kështë më braj. A ty, këtë një 3 unë ditë ke punu. Ja ma shumë prej nuk bënë. Në rrasë, ja po shkoj bësë. O, djem, nga një bre, nga një bre. Se ja unë një mrej, ja kërkush. Po, i këm ladë dhe se në mëti, ju në këthy ka familja, po asa ne as kënej. A qukë me rejë? Nuk bon me rejë. Tri rrugë, as t'i ka dhonë, e qukë? O, nuk bon me rejë, o djemë.
As po vjena? Tri roga bërgj t'i kohë po do, ka 300 euro lëgarit, 900 euro bërgj i kohë. Po jo, mërë ndi, unë e di mi si jela dhe vetë, jo. A po shkon janë? Ta shtrejt, ajo. Hajde mërë se po t'i him kës metë. Ti e një pa. Ty t'ko bërgj më shumë se tri roga. Ej, ma si jeti stu, në unë. Shaj mërë pa, ti kam pa, ti parë mute. Shili pa, shili pa. Qërë shepë. Se unë e fulla me këta djetë. Se dhe porë kës pjepe. Fulla me këta djemët, unë e talo me këta djemët e potë një farlofi, unë e talo kundën, shurrin të. Me cilë djemët, me cilë djemët. Kush me stat? Me cilë djemët, më verë. Qëka po dënë? Qëka t'ka u? A këmë kësem punë të shetë? Qëfar punë e mëra, unë e vesh një flasë. Se unë e vesh fulla me këta djemët. Apo jetë? Apo jetë? Kja bëse më dhemë se anisi me kojtë e gjenaun vikja, allojnë e koma vikja gjenaun, vikja gjenaun. Bire një shpilë një fazonë se. Ja, si lash kur gjo, po. Po? Po. E tash? Tash, valoj, tash, s'pëdi, une mu më ka thirë një shok me punu mekanik, qa dje? Mekanik dhe no? Po më redi mekanik. Po vina dhe nane? Po s'te di. Nana i saj, vish mu më ka thirë. Po ani dhe tretë. Ja bëdhe asë një qelë që aty një. Ja, se di dhëtë mi thoa atina, dhëtë me shkuunë një herë. Dhëtë me vetë ato. Qa më të një botar, kime e kumpënu të një kështë jemi, një bicikl dhe. Aaa, një bicikl, bicikl ndryshë, motorë ndryshë. Po vina, po vina. O, nuk e di ajo me rra, një bicikl. Po ti vetë, vetë, thë apa një kamë dy shokë, nështë atë po vina tre. A po të një morë dhe jemi? Po vina tre, po besën, po të ajo, po më qërë kohë dhe kështë. Kina me punu. Ngam, po hip ju lëv da juve, Allah hile mos më merë një shtyra. Ja, kina më mësu, ja, kina me mitë qëllë. Po njani, a me orna? Jo, për një shtu, unë fulli me ta, për një shtu. Mos bo një stila. Tëm, hej, mos më rëzit. S'kem një të shku një tali që të përshkaj. Haj. Haj. Kë pes është në kesh, se kë dërë me qitë vetën për para. Ja, me ikse edhe me në kesh të jo për më zërë se atje edhe të. Lete kena një kjerë një qelës motorin me ejkë. Pa mërë që të eshti. Kjo jam su në kujshim me bicikla, unë e di që shkoj njërë. Këtë rrugat më të mira jo, no? A? Rrugat. Po, ja, këtu e maksimumi 3-400 e kisë. Cikur të atje e porët ndorë këta mekanikat se fitojnë shumë. Shumë se po më doke dorë, më dorë që e kryti. I shodha në pranënë, se. A thuna, a thuna në murë. Ej. E, na, për hajrë, na... Në prana, ja? Se pa nesër, ta hajtë, tha ju këshyre, tha. Qysh po punën, tha, tek bërë, kene farë zanon. Dhe me thoi na pranu më puna. Nesër, na, nesër, po vina këtë pjanisëm, tek këshyrem veç, Allah i le mësën kore. Ja, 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 ty me, kena me punu shumë. Pa, ti, pimo, ti, qërë, po, ti, qërë, shumë. Dhe me thoi nesër, pjanisë. Ti, bënë, sigur. Nesër, dhe me thoi. Nesër, vina këtë Djemë, për të një shtu. Oh! E që pak, djemë, djemë. Mosë vështi, la bjës dhe për në me bjës sonar në një gjithore. Valmir. Djemë, është anë. Djemë, për të një shtu. E kështë ka pojë si e bolë si hajnë. Qure, po hi me anë po fullë.